Pse shkencëtarët po stimulojnë pluhurin e hënës? Swampworks është një laborator ku punohet mbi pluhurin stimulues të hënës. Pluhuri që mbulon sipërfaqen e satelitit ton quhet regolith. Është shumë i imët, shumë i mprehtë në shkallë mikroskopike dhe përhapet ngado. Kështu që kur ulëm në Apollo 11, nuk e dinim se si do të ishte saktësisht sipërfaqja e hënës. Kishte shumë pyetje se sa do të zhytej anja kozmike në sipërfaqen e saj, sa voluminoz është ky. Është ky regolith, shpjegon Spencer Kelly për BBC-n. Për shkak se Eagle nuk u zhyt aq shumë sa pritej, Neil Armstrongut ju desh të hidhej nga shkallarja e fundit e anijes. Nëse karburanti do të mund të merrej nga hëna dhe me kalimin e kohës nga Marsi, kjo do të na lejonte të sjellim më shumë sasi dhe të shkojmë më shpesh, ka thënë inxhinieri mekanik Johnson Schuller. Procesi gërmimit u desh të ideoj nga fillimi për të përshtatur objektivave qellore. Teknologjia në planetin ton varet nga pesha dhe rëndesa. Duhet të pakësonim rëndesën që vendosnim raketat dhe më pas kur ulet në hën rëndon 1/6 e masës së saj në tokë. Përfituroni sikur po përpiqeni të gërmoni në akull. Dhe me të nuk do të arrini të merrni asgjë. Për ta bërë këtë, roboti i përdori një daullë kovë që vjen në traj spiraleje. Nëse e kthej në një rënan, merr pluhurin që ngadalë shkon në mes dhe qëndron aty dhe kur duhet të shkarkohet mjafton ta kthesh në anën tjetër dhe del sërish. Ato janë vendosur në skajet e kundër të robotit dhe kur gërmon përdor të dyja daullet njëkohësisht. Kështu gërmojnë në drejtime të kundërta, por është mënyra se si ulen në sipërfaqen e hënës.